Dibranët nuk ndajen dot nga oda e tyre. Është ky një event që banorët e dy Dibrave presin me kënaqësi. Valtarët nga Obliçi, riti dasmave nga Reka e Epërme, dolën fituesit e dytë dhe çmimi më i madh në natën e tretë të festivalit të 22 të Odës Dibrane shkoi për ansamblin e famshëm Liria e Prizrenit. Kompozitori i mirë njohur Edmond Zhulal, i cili ishte edhe kryetar i Jurist, e vendos Odën Dibrane në të njëjtin nivel me festivalin e Gjirokastrës. Do të gjendet një mënyrë që të t'i detyrojë të gjithë të qashet, të mbajë një botham ansambli profesionist, është gjë më me vlerë, një ansambl të përfaqësojë të gjithë të qashet. Grupi i Rekës së Epërme, një grup i sapo formuar, ndërhoqi vëmendjen për traditat dhe kostumografinë. Reka e Epërme ka një numër të madh fshatrës, të cilët kanë një folklor të pasur, këtë pasuri të cilin e kemi, në veç mbathjen që është karakteristik, përveç asaj është karakteristik edhe folklori dhe kanga polifonike e Rekës së Epërme. Gjë që është karakteristik nga se këndohet nga femrat e jo nga meshkujt siç është në Shqipërinë e Jugut. Nuk vin nga askan, vetë se jam këtu, dhe me thonë, vetë Dibran, ta që vim vetë vetën, se i vim nga pjesa e Rekës e Epërme të Dibrës. Kjo veshje është shumë e vjetër njerë, është veshje e Rekës e Epërme, edhe kjo është trashegu prindrit, dhe me thonë, parardhësi ton e kam punu, e është të gjithë e punu me dorë, ndërsa ato e kanë mësu prinë nëna vetë veta. Profesorët Mirë Dizdari shprehet i kënaqur me praninë e shumë të rinjve, çka na jep garancinë se folklori po trashëgohet në breza. Këto veprimtari kanë një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në mbajtjen gjallë të trashëgiminisë shpirtërore të popullit tonë, që përcakton në një farë mënyrë dhe identitetin e këtij populli. Oda si odë e ka pa të qëllim që të bartën mesazhet nga të moshmit, nga pleshtë te gjeneratat e reja. Në trenet, Oda Dibrane, cila kësaj herë u organizua në Maqedoninë në Dibrën e Madhe, priti mbi 500 mysafir artist nga të gjitha trevat shqiptare. 19 ansamble, grupe folklorike dhe shoqëri të ndryshme të ardhura nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Mali i Zi, sollën në Odën mikpritëse Dibrane, folklorin, këngën dhe vallën e dasmës, ritet dhe alegorinë e trevave nga ato vinin. Festivali Oda Dibrane është festivali më i gjatë në Shqipëri. Këtë vit ka edicionin 22, është festival i këngës dhe i valës populore, riteve, alegorisë, lojrave populore. Është një festival me një specifik kretë veçantë, i rallë, dhe shumë i kërkuar fatmirësisht për derisa vazhdonë me këtë jetë gjatësi.